Bir de süt aran, bir de süt. Ni, hap bir süt aranız. Mirë se vini të kjo video re, e cila ka të bëjmë një prank të bukur. Besoj e keni patë video e fundit, këtia keni patë video e fundit. Diku nga fundi videos, Renisi fitoj këtë. O to, si që më karo? Duhet me i ble Renisit kompjuter të... Kam prejrë pjesën që kam fund video dhe më thënë. Kam thënë Renisit që shkomër anej, ku kam lekun të ble kompjuter e diqka e tjilë. Edhe sot kam vendos me i bëj prank. Më kanë argji produktet e Wajqargu, dëshkoj ti marë, brënda tyre janë dy tavolina, një kas e re, pra ose mund të quajmë si kompjuter i ri. Kena me që montu kompjuterin e vjetër, kena me ahesh gjithë pjesët, kena me ja montu të riot. Gjithë këtë punë dhe bëjmë para se të vire nisi, dhe më thënë, unë do ikin shkollë se kam për të bënja 2 orë. Kur të vire nisi prej shkollë, thjesht dhe shofi kompjuterin e vjetër të shkatrum, të shpërthyr, të sakatum aty edhe ka përdi i këtrunit. Dhe thoi që i ke bo kompjuterit a nejk nej, jo, po s'luj do të fërtnoj. Edhe veç kur ty të dhoma, dhoma do jetë perfekte, kasa do jetë perfekte, pra do ja shkatrojmë kompjuterin e vjetër. Edhe do japim një tri. Nga super mërzite do kalojnë super lumë të ri. Keni me pare agimin e ti. Seriozisht prank është ekstrem, këshu që shifeni videon deri në fund. Si fillim kena shumë pun, kam me vajt deri në shkoll. Pasaj do shkoj të marrë gjonët e Wajqargut. Kam me bo rebuild, po e quajmë kompjuterin e ri. Dhe jam i sigur që kjo prank kam me marrë, imagino kam me marrë 5 orë vetëm rekordim. Imagino pasaj edhe një 8 orë editim. Kështu që çuna e goca, ma shpërbleni gjithë këtë punë, me një like, me një subscribe, dhe isha shumë i lumtur të venim 20.000 like, sa më shpejt jetë mundur, edhe në qofë se jeni tri boni subscribe, sepse është falas. Doja të tregoja se së shpejti ka me bo shumë sfida me ndjekësit e mi nga Instagrami, dhe do i hedhë një YouTube normalisht, kështu që më boni follow në Instagram, boni gjithë follow dhe më thënë, sepse do jenë sfida të papara. Dhe shtu ati hedhë dhe të rejat e fundit kanalit, kur hedhë vlogje, prenqe, sfida, kur hedhë video, ka shkisha për thëmën, letë vazhdojmë me videon. Tani po vëjnë në shpi, tani flëtë për lësh. Do ikim shpi dhe ndrojmë. E do ikim të marim ato gjona e Wajqargut. O, në do kalujmë tu. Aq vap është bë. Unë se dip se jam me kërët gjata. Mu më tike më bë një 10 km ajëtje. Lodha. Dhe tako i shoqë në time shkur të abishe tani. Ej, që mëne? Jam lodhur super shumë. U që jam lodhur. Okej, tani jemi në shpi, për zotin u lodha shumë duke i sjell gjonat. I solla 3 gjonat në shpi. Këtu janë 2 tavolina. Kemi gjonat e tjera këtu ca gjona, kemi edhe kasën të cilën do e montojmë tashi direkt para se të vi Reni. Do e bëjmë dhomën gati perfekte me kompjuterin. Okej, siç e shihni, kjo është dhoma ime që së shpejti pra do rregullohet. Po kryesisht kena mendru tavolinën edhe kasën, besoj se e keni pat gjithë kasën që kam unë. Ky është kompjuteri, do e ndryshojmë. Do shihni gjatë gjithë kohës një upgrade të gjithë dhomës, domethënë pjesën e setupit. Gjithë këtë punë do e bëjmë para se të vireni në shtëpi. Okej, si fillim do i dërgoj këtë. Kjo është thjesht super, është si lëvë PlayStation 5. Kemi marrë këtë që quhet Ice Master, shërben për të fresku laptopin, ndërsa këtu është për të mbajtur telefonin. Ora, unë s'kam laptop. Kemi marrë këtë që të nga shërbej për vlogje. Kemi marrë gjithashtu edhe tastirën e fundit. Imagino, para 3 javësh e kanë nxjerr Wajqargu këtë si tastirë. Edhe më thamë direkt, a du me e marrë. Është fiksja e që kam pëthjesh ka dhe nam pedin. Ka marrë edhe këto që nuk e di se ku të i lej. Ne ishe, do i gjejmë një vend. I kena marrë edhe çantë rinit mërë. Nuk e di a dukem aty. Kjo është kasa e re që kena marrë, do e ndrojmë atë, do e shifni vazhdim video. Uj, nuk e di a shifet. Kjo është tavolina, ka marrë 2 tavolina në fakt se më duhet edhe një për kompjuterin që do ndërtojnë verë. Tani do shihni nga montimi i tavolinës, nga rregullimi i setupit, nga ndryshimi i kasës vjetër që kam në kasën e re, edhe prankun e Renisit. E mbajta fjalën që do i blej kompjuter të ri. Jo tamam kompjuter të ri, po që... Po do mbi kamera live streamin. Do pastrojmë këtë vendin këtu edhe do montojmë dëshmëron. Nuk e di a dukem aty, po që e kena pastru vendin, prit mbi çik dritaren sepse është u bë shumë zhurmë. Koma. Këto ripat na duhen me lidhë Renisin kur dalim xhiro. Tëra u. Paska dhe kjo ledet?
këto me sa thash është për të lidhur pjesën e tavolinës me këmbët, do më thënë që mos të lejoj për thyrjen e tyre. Ups. Pëdash. Bëri që i kramuj vëndi, për që varë lesh, kjo është kompjuter, do më thënë kasa ime e vjetër. Do e ndryshojmë, si që shifni, kështu është dizajni. Shpresoj duket aty, kjo është kasa e re. Kasa e re. Kërë kena punë me PSA-on ose power supply-n ose ushqyësi. Kena me fshi tani, kena me fshi komplet kabujt dhe kena me supozohet t'i heqim tëra këto. Hoqim edhe PSA-un ose ushqyësin. Është 650 watts prej Way Charkut, 80 plus gold dhe do e montojmë atje. Ja hoqim edhe kartën grafike, është 1050 Ti. S'është ne gjë e mirë, po që t'jena mirë. Internetit pra mund t'lidhët kompjuter me Wi-Fi. Kena motherboardin këtu. Ja hoqim këtë pjesën e fanit sepse duhet me pastru se zbën. Motherboardi dhe pjesët tjera do montojnë gjitha këtu. Kjo është super, letë vazhdojmë. Do ikim të hamë tashi se marova, do ikit porosis në iso thoshin e gjithë. Sa jam lodhe, kam bo gati, dhe më thënë, kam rëgullu tërë dhomën, doni me pa? A doni me pa dhomën? Okej, kjo është dhoma. Me kabujt nuk e kena mirë punën. Kjo leva super, seriosisht. Vete me kam ndërtu të kasarej, nuk e kam provu asjerë, dhe e provoj për herë të parë këtu me ju. Edhe i kam lidh gati me kabuj, janë gati gjitha. T'ju them diçka, në qofë se nuk përno këtë kompjuterit tani, do më duhet ta hesh prap nga kabuj, ta zbres në tokë edhe do njës prap punëm nga fillimi. Kam frikë, o do zoti punon. Bas kam arru të ndezë pësun. Gati? Holy moly! Me të parën ndezë, si që shivni për është me derë. Dhe heshim dhe jashtë. Ok, kjo po që ishte super. Sa që se pas ka pas, kjo ishte cool. Ky është kompjuteri, do më thënë kasa e vjetër, s'ka si gjë brënda. Do e lejmë aty në korridor, dhe shofi Renisi ka përti ikë trunin, kam përti thënë, jo po shprish, jo po andej, jo po kënej. Ka përti ikë zari se s'do luaj me Fortnite dhe veç kur t'hyn dhobë, do ikë trunin. Let's go, më falj. Let's go. Dior, më vona. Më prish shparën. Shpërtheu karta grafike, olale, mori flak dhoma. Anjo, rënis, seriozisht, pa ti marr flak dhoma nga që kishe lën Fortnite-in me grafikat larta. Mbydhe syt, kur të them unë, dhe i hapër syt, orën, okej? 3, 2, 1, hapi syt, rënis. Është super e burë! Surprise! Surprise, Oren! Surprise! Këtë është e kisa që ka vegin tu? Uee, leve! Ta shi do tërgojmë dhe i pjesë të setupit, do më thënë, sa si fotot, sa si budalishe. Jo, shihemi, video në tjetër.